shpak heton procedime penale. Gjatë vitit kaluar ka hetuar 1500 dhe koncepti pesht mdheja për të vesh është një koncept figurativ, nuk është koncept ligjor. Ne kemi konceptin dhe parimin e punës që ato që shkelin ligjin duhen ndëshkuar dhe nuk duhet kalojnë pa ndëshkuar. Dhe kjo është e rëndësishme dhe treguesit e punës besoj kanë filluar të japin rezultat. Vetëm këtë muajin e fundit, nëse ju keni parasysh, janë dhënë vendime dënimi për rreth 30 apo 40 të pandehur nga gjykata me vendime konfiskimi që shkojnë deri në 300.000 metra katror tokë që i kthehen shtetit apo deri 5 milion euro pasuri që i merrën shtetit në administrim. Pra janë produktet që vinë për ditë dhe më shumë. Pa diskutim që do ketë më shumë në të ardhmen.